tash mendoj, nuk jam ma për të keq se ai tha nëse do të mbysh veten myte. Ai mor djalin edhe heki, ka une. Kur shkova në shtëpi qashtu edhe përplasa me burrin me çdo ditëve, ai pa mba kur gjë normal, po une që shoj ndiva veten. Atëherë une ika në dhomë edhe do i piva ata hapa që shkoj pata për. Sa kishe dal nga klinika, s'kishe Do ditë. Po, disa Do ditë ditë, kishe po, dal. ama une hapët i kisha me veti. Po. E une do i pija ata hapa krejt. Për një herë i piva hapët. I piva ata hapa, ata burri me pav. Unë të dregova nanën babën se kam pas larg. Po. Po ata qenshin të djalimi gjystem, një 10 kilometra mësafir ma larg. Ish djali në shtëpi, normal unë e burri djali. Unë i thash, o vllaznim, i thash, të lutem thërë me ambulancë se s'jam mirë. Që tash mendoj, nuk jam ma për të keq se ai tha nëse do të mbysh veten myte. Ai mor djalin edhe heki, ka une. Atëherë une shkosh apen kuzhinë, ndoshe të marr thikën, ndoshe të mes veten. Atëherë dhaj pak, të ma hek thikën u lëndu. U lëndu edhe ai, dhe thonë duke të hequr thikën ty. Pak u prej. Po. Une isha në tokë, i thash, o vllaznim të thërë me ambulancë se s'jam mirë, të lutna. E disha veti se do des. Që ndjene se kam një korn jetën teme. E sa hapa pive, sa kokra pive? Unë i mesha 5 hapa në ditë, Po? dhe me thonë për 7 ditë. Në 35 hapa, i pive të gjitha. 20-25 garant janë kam.